Mirëmbrëma të nderuar shikues të Radio Televizionit Tiliria, ju përshëndesim nga studio emisionit Reze edhe këtë të shtunë si çdo të shtunë tjetër nga ora 20, bashkë me musafirën tonë të nderuar në studio për sonte, e cila është profesoresh e gjuhës dhe letërsisë shqipe, Fatbardha Dajahu Pastrati. Fatbardha, selam aleikum, mirëserve. Selam, mirëse gjeta, falënderit. Është nga qimet pas në studio, dhe pas për asyush që kemi qenë procimere dikur kur kemi qenë studente dhe ke qenë studente jashtë zakonisht shumë me zonja. Të ndëruar shikues me Fatbardhën do të trajtojmë një temë që nuk e kemi trajtuar asnjëherë të kësaj natyre deri më tash. Do të flasim për sfidat gjatë luftës, ose vështirësit gjatë luftës, e në anën tjetër edhe për ballafaqimet e pas luftës të Fatbardhës. Fatbardha ka qenë e plagosur në luftë, gjithashtu e ka humbë babën në luftë, edhe nanën e ka pas të plagosur, djalin e vllaut, ka kalu jashtë zakonisht shumë sprova në kohën e luftës, të cilat bashkë të trajtojmë. Jo rastësisht e kemi përzgjedhë me folë për këtë temë, të pas parasysh faktin që jemi në muajin e shkurt, në muajin kur Kosova ka shpallur pavarësinë e saj, e nanën tjetër ne e kemi për obligim të kujtojmë të gjithë ata që kanë dhënë nga vetja e tyre për ta gëzuar ne këtë liri, përkatësisht këtë pavarësi që sot po e shijojmë. Fatbardha, të falenderoj edhe një herë për kohën. Faleminderit edhe juve. Të kërkoj falje për faktin që komë të shprush dhimbje të cilat i ke përjetu, po të shpresu që me shërbysive disem edhe për gjeneratat e reja, po në anën tjetër edhe për neve, me shtu falenderimin ndaj Zotit që sot po e gëzojmë lirinë, se ndonjë herë të vjen edhe me mendu si kur e kemi harru atë sakrificën e madhe dhe ato problemet të mdhaja të cilat i kemi pas para luftës. Sa vjeqe ke qenë luftë, po filloj me sa vjeqe edhe me sfidat me të cilat i përbatë. Faleminderit shumë për ftesën. Nuk është edhe e lehtë me folë për 24 vite më herët, do të thotë për vitin 1999, atëherë isha vetëm 10 vjeqe. Nuk është e lehtë të flasëm, por është krenari të flasëm për atë që kemi përjetu. Sfidat, pa dyshim që kanë qenë jashtëzakonisht vështira, por me një besim të fort, edhe me një optimizëm për liri, ne kemi mundur t'i bëjmë ballë dhe t'ja daljem. Muajin mars, si që dhe njohem si një muaj i pranverës, si një muaj i luleve, muajin mars ishte edhe ditë lindja ime, që 20 ditë para se të vritej babaj em, ishte edhe ditë lindja ime që i bëja 10 vjeq. Natyra fillon gjallërohet këtë muaj, ne presnim që veç po shkon përfundimi i luftës, pasi që bën shumë ndërhyrje, bën shumë kthejse madhe gjatë muajit mars, por fatkeqësisht nuk doli ashtu si që menduam ne, sepse gjithë shka fillaj ashtu si që fillaj edhe me heret lufta në Kosovë, të kja sharajt, ashtu ndodhe një vit me heret në Prekaz, do të thotë një vit me vonë, si që gjithë e njohin masakrën e Izbicës, që ka ndodhen me 28 mars të vitit 1999, nuk e njohin gjithë. Apo na flet pak për masakrën. Po pa dyshim. E di që është, nuk është e lehtë, se në atë masakrë e ke humbë njërin më të dashur, e ke humbë babën edhe në një moshë shumë delikate, po është me rëndësi për shikuesit sepse sfidat e Fatbardhës përveç neve grupi studentave që kemi lexu bashkë me orë tona në bibliotekë, nuk u ka ra me pa që na i kush i kanë dëgju. Ishte një ditë marse, 28 mars, në fshatin Izbic, komuna Skënderaj, ora 9 mëngjesit, për mbi 52 fshatra drenicës kish njerëz ato, ishin mbi 10.000 veta. Izbica njihej si një vend i qetë, si një vend me fusha dhe male më shumë,
si një vend I qetë për tjetu më herët, një vend I paprekur deri me tani nga forcat serbe, edhe shpresat e gjithë shqiptarëve të asaj rrethinë 52 fshatrave të Drenicës, po dhe me gjerë, shpresat e vetë me ishin grumbullimin në atë vend, edhe me shpresi do t'ja dalin tjetuin. Por fatkeqësisht atë ditë në orët hershmet mëngjesit ne u zgjuam me krismat e luftës. Nga fshatrat Vajnik, Leqin, erë fshatrat për rreth vinin forcat serbe duke ardhur me kompësori, duke ardhur me tanke, duke granatu, duke I mbledh popullatën me një vend. Një ditë më herët me 27 mars, veç erdhën paralajmërimet mbas granatimeve. Dhe bisedën që bëjke nana me babën, ne ishim fëmijë të vogël edhe nuk ishim që me ndëgjua të biseda. Po me atë zonat vogël sa bisedonin, me arritëm me motrën ti me mirë ditën, me dëgju. Tha nana ik, se që shpo flitit kanë me vra shumë me shkuj këto, edhe ik ma mirë. Ajë se të buzgjesh, I tha, e qysh, ku me shku, thane? Nana tha, po ik, tha se në të nanë, tha, ku po I nëzojnë, tha, fëmijë gra, tha, si do mes me shkujt për I vrajnë. E në cësh me thasht për mu më shpëtu djemët, tha në sonë e vdes, tha nuk ka kje rëndësi, tha rëndësi për mu është në juve më smila vetën. E qysh po me nënë, tha të, tha në gjithë mund, tha në drenit sa njëve në kanë thonë që me shka besë nuk ka, e qysh po me nënë, tha në qëfar besë me nëzë shka, tha në tha grunë edhe vajzat edhe rente me fminë, tha me ilonë këtu e une ku me shku. Kja është arsyja, ku me shku une? Nona dhe po t'i del në malë, a jo, keshi. Po në di qysh qëfar busqeshi a I bënde. Tha jo, unë nuk jo lo vetën. Ato forcat serbe kanë arrit, edhe kanë fillu kanë marë, deri kanë plëcu numrin 150 veta. Nuk kanë kursyër, meshkoj, fmi. Nuk kanë kursyër mushat më të vogla, 2-13 vjeç, kam jaftu, është djala, është mashkull. Dhe më thamë veç gjinin mashkullore? Veç gjinin mashkullore, edhe kanë bisedu sep me zveti, edhe shqip kanë fol. Deri të bëhet numri 150. Edhe aty kanë marë fmi, kanë marë, që ka kanë qenë meshkuj, deri kanë bëhet 150 vit. Edhe aty kanë marë edhe babën tim, që ka qenë me neve, ai veç edhe njëherë ka këtë kryt në ka shiku me një farë formë në ngushlimit që s'po kamën e që me bëma shumë të shka. Edhe kanë vazhdu ato me një lugin, e neve në thanë fillon një rrugën për Shqipëri. Edhe ato kemi fillu në kolon me ecë. Kemi një krisma, kemi një bërtima, kemi fillu rrugën, na me I pa me sy, nuk I kemi pa nga I kanë vra. Po si mbas kolonës që kanë qenë më mrapa, kanë të rëgu që me njëherë fillon me I vratu. Me fillum rrugën, kur erdhëm në fshatin Buroj, aty është një rrugë kryq, që vazhdan rrugën për fshatrat Klinës, Jashenica, Anenaj, edhe është në utë kryq me vazhdu Kninaj prej Skënderajt. Na kemi vazhdu në fshatin Tushil, në hymjet fshatit Tushil, forcat serbë kur kanë pa që na... Kolona ka qenë me... Me traktora, me mjetët të timit, dhe më thonë, atë një qenë kam? Jo, nuk kanë njep forcët serbe a fatë me marë traktor, me marë diqka veç këmësor me itë. Veç me trupin edhe shpirtin? Edhe shumë ica, nuk ka pas më meshkoj atë menive. Graf mi, pleq, plaka, ka pas plaka mbi 80 vjetë, 90 vjetë që kanë mejtë traktora ato, edhe fatkecisht ato edhe I kanë digë, se kanë digë gjithë shka që ka kemë lanë ato. Ka qenë edhe një gru tjetër që është lëndu një ditë ma heret edhe ato që I kanë vratu, dhe më tha ku shka mbet ato që s'ka mujt me leviz, që s'ka mujt me I bobalë, me ecë, dhe më tha në është vranga forcat serbe. E jashta asaj grumbullet të aty një meshkojve 150 veta. Kur kemi mbrin hymit fshatit Tushil, forcat serbe kanë fillu të granatojnë mes të kolones, që fatkecisht kena qëllu na dhe familja ime. Me atë forcët serbe dëshën të nga paralajmëronin që mos të vazhdojmë të hymë në këtë fshat, fshatin Tushil, po të vazhdojmë për Shqipëri. Kush e udhëheqke kolonën? Të kujtohet? Jo nuk më kujtohet kush e ka udhëheqke. A unes krejt karvani me shku në atë fshat, a undajten? Ka arrit një pjesë e vogël me hinë fshatin Tushil,
në pjesën ku kemi qenë ne, dhe më thonë qëto në bazë granatimeve, kam dhurë dhe pjagusja ime, që kam disa spirat granatës në kam. Qështë ndodhë edhe një herë, dhe më thonë, rikëse huset në dërpleva? Ndodhë forcët serbe fillun granatimet në mes të kolonës, dhe të të ta ndërprejnë kolonën, mos të vazhdojnë kolonat hymë fshatin të shilë, po të vazhdojnë për Shqipëri. Aty pas granatimeve, kom pësu lëndime dhe më thonë kam, kam disa spirat granates, ato është plagos në naime, ato është plagos gjalli vlavit, aty kanë bet vrara dhe dy vajza, 8 dhe 14 vjeq, Ardita dhe Dona, dhe një gru tjetër shtatë zonë kanë bet e vdekune. Në atë moment, timi, krisma e bërtima, ka hup orientimi se ka po shkojna, kush po na drejtan, edhe apo shkojmë për Shqipëri, a që po ndull, apo himi fshatin të shil. Edhe në atë moment, kom këti kukën mbrapa, kom pa dikush është rëdzu, dikush është që bërtima më forcët sebe veç arretën edhe bërtit që non stop. Kur kam këti kukën ka fshatin të shil, aty kam pa tre fëmijë të ngajtë. Edhe kam fillu mas tyne me vrapu, edhe kam, jam njësë me atë shpresin që edhe nana, kunat edhe mutra janë qëtë. Se hupi orientimi për granatime, për kërsima edhe për tymit, ma nuk dike, një farforme nuk e dishë mas ku jemi asë që pëndodhë. Aty kër kam hi, në fshatin të shilë, edhe jam gumgut, kam vrapu në stabë. Kur kam dalin fillim të kolonës. A mojshë me vrapu edhe po, për kontinu? Po, se nuk i komunikome, nuk në atë nëzëci, nuk më ndje kërgjë. Edhe frika ju ka bashkë? Pa dyshim edhe ja. Kur kom bin, më mbrin fillim të kolonës, atu jam nal edhe kom thonë tash për presën e nanën. Edhe kolona ka arë më në nështëp të vazhdu, kur ka arë fundi kolonës, e kom pa që nuk është nana. Do të thëtë, nuk pas ka qenë atë vendin që unë kam menu. Aty që ka komendu, më kujteshin disa se dhe vlavi më Murtez Dajo, ko ka qenë pjestari ushtrisë njëmë të vetë Kosovës, a një vitë më herë është është plagosë në kufirin Shqipëri-Kosovë, ka qenë për më marë arme. Më kujton fjallët e ti, po dhe fjallët e babes në nënstop, që kur t'jesh e vogël, friksohesh, gjithë më kujtoj e të malën zatë, që ti nuk je vetën, edhe gjithë mënë kur ti e ki diçka për para për me zgjidhë, gjithmonë menoje që ti kime gjithë zgjidhjen. Jo, kur mos mena që kime hubë, se ti gjithmonë kime fitu. Në qatë moment janë kanë qëto fjallë që më kanë kujtu edhe i kam folë vetës, i kam thonë pranoje faktin që ti kem bejt vetë për momentin, por nuk më kanë hubë shpresa që më kam e mejt gjatë qësoj dite vetën. Si një fëmi 10 vjeq, e pranova që nana nuk e kam ofër, që ma mërë ke menja, më së vraha që atë në qatë moment. Babën më veç më shatin i zbice ndalen, që më shkojsh me që edhe ai ka mundësi që u vraha, ashtu edhe kunata me fëmijë të vogël, ashtu edhe motra. Po të njëjtë në kohë, e ndjesha një optimizm që unë tash du të me kërku dikonin matë ofert më në shumë që unë mëj me e takun kitë kolur. E ato kom kuptu që jam plagu se fillon veç dhe dhimbjet e kamës, po nuk më pas kohë me menu më nalë, me këqyrë që ka ka ndodhë me mu, se ishte marsi, 28 marsi edhe ishte koha veç rezet e djelit nisën me ulshu edhe ishte përëndimi djelit nuk ish kohë shumë me gjithë dikant njafë shumë ose me shkut e dikosh. Aty kam taku një vajzë, një bitë ka tu një temë që kom njoftë veç në ftyrë që kom po nuk ka qenë shumë afërme, ka qenë zonja fetije. Edhe kërë këmë po ato, të atërë të një fjallët më kanë ndalu, edhe atërë ja këmë njësë me kajtë. Edhe i këmë kalëzu, thash, babën e kanë mytë, me siguri thash, edhe nanën e kanë mytë. Thash, unë e për momentin jam veç vetën. Thash, a e dinë ku mujë unë e me shku, ku mujë me i gjithë, thash, lazni në mi, ose dikonin ma tafen. Ajo, jo, hajde të une, jo nuk ka vdej kërkush, edhe dy vajzët e agjit a vdi, Sania dhe Silvetja, këshin qenë ofër me ta. Edhe ato më kanë marrë. Në momente kanë lejmëru mjikën Zënel Dobranin, që më ka dhënë ndihmën e parë. A i kështin ato ofër, edhe më nëjke me më tregu që ti nuk je plagus, për thjesht i grithë gjatë rrugës. Edhe a i më ka mjeku, më ka dhënë ndihmën e parë, më ka lidhë komen.
edhe kam qëndru të vajzat e Agjës në fshatin Vajnik. Do të thëtë për momentin, ato jemi taku në Tushi, edhe ato më ka një përkrahje emocionale, më ka një vullnet, më ka një përkujdesje shëndetësore, gjithë shka ka të thoi se deri në barem të luftës. Edhe gjithmonë me fjallë, me shprejsë që na kena mi taku nonën edhe babën edhe krejtë familjen. Ka nëfruat shumë ngrëhtësi sa për kohë lufte, tham kom pas fatin që më taku me tru. Sa kohë ke qëndru vetë? Qështje ure shka qenë, jo shumë. A u takove më ndi me nonën? Jo, me nonën nuk jam taku deri kur ka përfundu krejtë lufta. Po që të punë, kur thash vetë, ju referova pa familjen, dhe më thonë ato vajzat e Agjës babit, atë kujtë. Po, vajzat e Agjës tem. Ato Agjës, martu me ato. Po, ato të martu me ato me familjet burit vetë, sas ato. Dhe më thonë, ketu të ato, pa e pas idejnë, ku është nana, a është gjallë, a së është. Qysh e ke përjetu këtë periudhë? A shpresoj ishte që janë gjallë? Shprej se... është shumë e vështirë për një fëmijë 10 vjeçar, qysh në bashkë në atë kohë fillon imagjinata në është edhe ma shumë se që duhet me u zhvillu. Nga një herë që ditëm, qysh zote gjithat furtësi ma ka dhanë në atë moshë. Se për një mendë ka shumë ide në atë moshë, ka shumë frikëra, por ato në asë një qasë nuk më kanë lanë vetën të më për kujdes, edhe gjithë më kanë folë që kjo është kohë lufte, nuk e di kush ku po jetan. Po është për një kohë shumë të shkurt edhe kjo ka më përfundu shumë shpejt. E nesërmja ka qenë prapë ditë e granatime në të fshatin të shilë. Në atë fshatë, ku unë e shkova një ditë më herë, dhe më thonë data 29 mars, 1999, forcat serbe, qenore të hershmet me nxejësit, fillon granatimet nga gjdo anë. Kemi pa me sytonë granatat që bishin shumë afer, që e pëshin shaj mos levez në kërkushet të. Prapa të kanë da bura për i grave, prapa të doktorin Zënel Dëbranin e kanë marë forcët serbe, aj që mje kojnë një ditë më heret. Prap prej atuhit në kanë zhvendos, po kur në kanë zhvendos prej ati fshate, kur ki marë prap në fshate në broj, dhe më thonë kur jemi këthy, ato nuk në kanë bërcilë shkit. Ato vajzat e agjit janë da nga kolona kryesore, kanë thonë që po shkojnë në atë shpia. Do të thotë, kemi shkojnë në fshatin Vojnik, ato kanë qenë të martume. Edhe kur shkum ato, për që di në rrugës e shumë shumë të frikësun, forca serbe pashim aty këtu, po nuk në ka pëngu për të vazhdu me shkute ato. Nga ato qëndrimi me to, të thotë përfundon ajo pjesa që kom pa në ma serbe në sy. Për fatë të mirë, kem qëndru ato, forca serbe janë silë vërdal, pas një herë nuk kemi pas rastin t'i takojmë, sepse një ditë më herët granatojshin dhe vishin derit e balafacimi me civil. Na një ditë më herët, natën, kemi fshku më fshatin Klëdërnit. Pas taj të nesër me në Vojnik, prap forcat serbe kanë hi, po s'na kanë gjetë për fatë ato. Prap kanë fillu mas 3 ditë të granatimet, ato qëndrimit më fshatin Klëdërnit. Prap një natën jemi këthy në Vojnik, a prap forcat serbe kanë hi ato, po s'na e në gjitë. Gjatë qëndrimit fshatin Klëdërnic, fshati Klëdërnic dhe fshati Rakinic janë shumë ofër, e kanë vesh një kodër mrapa. Aty e ndjeja ma, qysh më shku të shpia? E isha me shku, unë këtu nuk muaj me ik, nuk muaj me u largu prej qikav të migjes, son jam shumë e vogël, po qysh vesh një kodër mu ndanë nga fshati jam këtu. Aty, natën prap jemi këthy në Vojnik edhe natë vllavi madh Murtezi, që ka qenë pjesëtari UÇK-s, ka dëgju që veç unë kam përshpëtu për i familjes edhe ka arë më në pa. Gjatë kohë saj ka qëndru, unë të i qajtë nuk kam mujtë kur gjame, full veç kam qajtë në stëpë. Në atë fjesëm kujtohet që, thash unë po vi me ty. Tha, jo, fatëvarë, ti s'mu në shmarë në mu, tha, unë jam non-stop në malë. Për momentin, tha, në Kosovë, nuk është kërkush me i ofërën për ty, tha, si sa vajzat e aqtë. Faleminderit, tha, që këtu po përkujdesin për ty, tha, po nana, me kunatën, me fëmijët edhe me motërën, mirë ditën, tha, kanë shku në Shqipni. Tha, shajë në gjallë, tha, po.
A i ka mëndu që janë të vdekur? Po. Edhe unë kam mëndu që ato kanë vdekë. Këtu si... E ti kur e mureve që ju njallë, a tu njallë shpresa pak? Mu njallë shpresa edhe u shlirova, por nuk më guxu me pitë për babën. Nuk më guxu se fillë thash. Kjo thash me njëherë, thash mu kam më thonë që babën e kanë vra, e unë nuk du me pitë se po kam qef me menu që ajo është gjallë. Aj nuk foli fatmirësisht në sytë mi, aj kanë aj diri sa kam flajtë une. Kur unë kam flajtë, ajo që pra ka vazhdo dhe u shku në malë. Me të vërtit nuk ka qenë asgjë e lehtë, por të jetosh me dhimbjen, të mendosh për të ardhmen, të kalosh në përveshtërsi, dhe kur të kalosh, vjen me një pikë që të mendon, me të vërtit njëri ju është me i fortë së guri. Fatë bardhë këtë storje, unë e kom dëgju në 2004-ën kur kemi qenë studente, edhe kësaj herë përjetoj në shta dhe edhe ma shumë. Më më falë se dhe në po kam emocionë. Edhe unë nuk të kom thirë më mba me kajtë, të kom thirë me realizu një emision edhe me të regu që ka realisht kemi përjetu gjatë luftës. Më kujtohet një storje që përmendë që qysh kemë ndu me hypin pëmë. Tu mundu me shpëtu vetën. Po, më kujtu ndërko që ti e përmendëshe qysh me ik prej qenve, dishka figurativisht, mos na ike dhe që aja. Si fmi dhe djeqarë në atë ku, pa e taku askënd, në momentin që jam ndo nga familja, nga nona, aty kom mendu që si tja dalë, pranova faktin që unë ndodha prej nane, po si tja dalë në këtë moment. Më ndaja, thëja, të hypja në lesë. Thëja, po kur të më mërë gjume, kamera më tukë, e ka në mëngër qëndë. Që kjo ka storja parë që e kamera. Më thënë, që gjatë ke më ndume? Po. Qash e brejtë se vukër? Me ecë në përdu, kësha ka më mëzonata mu dikon, edhe prapë ka në mëngër qëndë. Vishë frika prej qeve ishë. Nuk ishë frika pëse u plëgu sa në kome, sepse do shta krejtë vdekja ofër me e vike e shkajke. Por, këto ishë një imaginatat e fëmisë. Po, me nanën, që ka ndodhe? Qa jo sigur të ka të regu ma ndej... Ato kanë shku në Shqipëri nana me mu të me. Ka pas gjendje në të randë shëndetësore nana prej... Nana edhe ende sot është 72 vjeqare. Edhe ende sot nana ka plagët në shpinë, ka dhimbje. Në momentin që unë e kom vazhdu, jam hinë fshatin të shilë, nana nuk e ka ditë ku unë e kom bitë. Gruaja që i kalem dy vajzat e vdekurat vetët, aty arditën dhe donën, u taku me nanën. Nana e njëhte atë grua, sepse aja ishte fshatit i zbitë, e unë edhe dajti kam në atë fshatë. E ka pytë Fatime, e ka thonë, e pe edhe që i këndem se i di që edhe ajo ka vdekë, edhe di ajo që kam bitë aty e vdekur, po a ishte edhe ajo ofër që i ka vdua. Ajo betohet që vetëm dy qikat e mija janë të vdekën ato, në moment kam dhe në shpirt, nuk ka fëmi të vdekur ato, nuk e kom pa fatë bardhën. Edhe kanë mri forcat serbe në atë moment, i kanë ofru me një grup, të mulliri brojes aty, edhe aty vetëm kanë dasht me i vra krejt. Pas aty kanë bisedu me forcat serbe dhe kanë thonë që kanë bo plaçkitjet, kanë thonë që disa mund me vazhdu me shku për Shqipëri dhe ju tjertë ju. Kanë folë që o vrandat gjithve, o po vazhdojnë gjithë. Në regullë ka tha vazhdani. Po kur kanë shku në klinë, aty, si në basë edhe banorëve të klinës, forcat serbe kanë thonë që drenicës, qka erdhe në drenicën ndamin janë në anë, klina letë shkojnë në bërtë kishës. Edhe tash gratë që janë taku me nanën, edhe tash kolona ka shku të ju zbi, të ju shpërndane për vendet ndryshme, edhe kanë thonë që po thonë gratë e drenicës ndanajnë janë në anë. Ka thonë, po nëse ju vesin juve,
nëse ju pyesin juve se a jeni drenicës të nuk klinis, jena gjitha, edhe nëse keni dokumente, identifikimi me veti, ka thonë hodhë në fill, mos që u gjojnë më vonë. Edhe atë forca serbe kanë fillu me i da drenicë, edhe kërë kanë dojnë nonën tam, i kanë thonë që nalu, a jeni drenicës, nëra ka thonë ju të klinesin, a ka thonë gjithat klines, nëra ka thonë po gjithat klinesim. I kanë lënë, mu vazhdu edhe mu bashku me këllon të klines. Gjatë rrugës kanë hapës shumë në vështërsi, 3 ditë, ditën dhe natën kanë ecë, kanë rëtu, deri kur kanë mëri në Shqipëri. Kur kanë mëri në Shqipëri, atë hernana, o nalu ullë, edhe kanë isë me më kërku mu. Kanë isë me kërku edhe gjyshën me herë që ishën da, prej kolonës ato, kanë isë me më kërku mu, edhe në momentin a kure kemi kuptu për nana dhe për familjen që janë gjallë pjesa tjetër që kanë vazhdu, një jafër me i familjes dhe gjën lajme, që nana Aminja kërkon fotbarë 90 vjeqë edhe nana 74 vjeqë. Atëherë e njoftën vlavin që familja gjinde në Shqipëni, ndërsa një mutër nuk është me ta. E aty ta një vlavi ka fillu më më kërkune për fshatra, diri sa ka dëgju që jam të vajzat a gjithë dhe aty më ka gjithë. Fatbar të storje, japin shumë emocion, natyresht në rikthejnë edhe neve në sfidat e luftës, se dhone kom pas babën të plagosu, nuk e kom ditë për një ditë që është gjallë, dhe më thonë gjallë gjithë ditës kemi mendu që është dura, po liria duhet me u pagu me diqka. Pa dyshim. Kisha dasht edhe të pjesa e takimit me nanën, për mos me zgjatë shumë që përdu me kalu mandej edhe të fundit të sfidat e pas luptës me cila ke përbal, apo e përshkrum pak takimin me nanën. Si një 10 vjeqarë me nda prej nanës, mu po mjep shumë emocion, përdu me umbajt dhe me nëzi po mbahem, po nanën tjetër edhe po në zgjën me ditë begatin edhe mirësin që Zotin e ka ja për mes lirisë, të mbrikteve dhe mu në ato trishtimet, kur e pashim një vetur të kaltërt me bardhë në rrugë, e që kemi jetu gjithmonë me frikën që ka me uvra dikush, elhamdulillah prej Zotit që ato kanë kalu, përshkruje pak takimin me nanën. Sa kohë e taku me nanën? Me nanën jemi taku dhe me dhanë qëllirimi Skënderirajt ka qenë 18 qërshore. Edhe aty u taku me vlaën edhe ne nuk besojshëm që Kosova u qëlliru ne ecnim, po gjithçka ka qenë si një ëndër, gjithçka ka qenë si diçka e pamundër. Veshët tani ishin mësu çdo ditë me krisma, sy tani ishin mësu çdo ditë me patjen. Vinin informacione që forcat serbe po larganin. Aty me vlaën kemi fillu me ndërtu, me riparu pak mbetje që ka kanë mejtë, sepse fshati Rakinisni, në hymje të fshatit i kemi shtëpit, e aty ka qenë qarkullimi ku forcat serbe tri herë masi i kënë ndërtu shtëpit, tri herë i kanë djegë. O kanë zonë rëzikshme që në gjatë luftës në gjatë tërë kohës kemi qenë në përfshatra për rreth që aty s'kemi pas gudze me qëndru. Aty me vlaun e madhë murtezin, vetëm ne dy e ishim bërë, sepse vlau e vogël kështë shku me marë familje në Shqipëri. Për fat, vlau e dytis njaj ishte në Gjermanin atë ku. Motrat, Sabria, kështë qenë pengë në globar, 3 mujdet, s'kan gudzu asë me ushtu, asë me u paku. Motra e martumë? Po, në fshatin globar nga forcët serbe, asë për ato s'kemi ditë fatin e saj kur gjo. Motra e dytë dhe kjo ka qene për fshatra për rreth, vetëm e vlaun e madhë, aty fillu me rindërtu, me riparu diqka për me mos me nëndzonat e jashtë. Duke ndërtu, duke bisedu, duke fur... Qka keni mujtë me ndërtu? Me izolu, diqka me në ikë, me në iqese? Diqka një pjesë, një qyshi shpis që ka mejtë, u më ndëshim një dhomë me riparu për me bëllë gjungin ato, natën ato. Edhe ishte ajo gëzimi, ishte ajo ndjenja, ishte ajo gjallënia jonë që na po ndërtujmë diqka në Kosovë në lirë, që po presim familjarët me ardhë këto. Edhe me u rahatu një herë për gjithë mund. Po, pa dyshim. Në atë moment, vlau Samia, kur ka hynë o barë,
Do më thonë, kishin qenë autobusat e paguar nga Shqipëria deri në Skënderaj, në Skënderaj në shpinë e Hoxhit, ato vendos nona me grunë e vllaut e me tezën që kanë qenë do familjarë në Shqipëri gjatë kohës ku kanë qëndru në Cerek të Elbasanit. Edhe kur ka hynë në barë, jam shtangë, që shumë kanë të ndihmu vllavit, më kanë rëndu, që kom pas të këqyrë, dhe vishë kanë bërti të Samia, Samia në nësëpë. A të vllavë të që u bo, thështë që Samia. A të vishë kemi kaj të tretë. Vllavë për pyytë, e nuk u dzeke prapë me pyytë se kush është në Shqipëni, kush ka qenë, a ka mbetë dikush gjallë nga ndame a kolonës ato, apo ju. Edhe për pyytë tha, a shpështu, tha gjalli ma sultane, tha se për ato të voglin e di, tha tri javë shka qenë me 5 mars ka lindardone. A kështë pështu, tha sultane, tha që i gjalli ma, tha se... Për djemë të vlata, po? Po, tha i gjalli voglin e di rrugës, tha tri javë shka i ka vdik, tha jo. Tha, familja janë gjallë, fëmija tha janë rritë. Tha, po, merë me njëherë tha traktorin edhe shka një merëni. Aty jemi shku me vllavin e madh, i kemi marrë në Skënderaj, gjithçka ka qenë e pabesueshme. Takimi me nonën ka qenë diçka e pa imagjinueshme më herët. Zdonim kur gjovish t'i mbonim durt, ofër me ditë që jena me njëra tjetërën edhe jena gjallë, kur gjovë shumë. A më ndjeve sigurt mas po, disa mujve? Po, shumë jam ndjeve sigurt, po... Diçka që kam ka bo mu shumë për shtypje, gjatë kohës ku nai në mërzit në fëmijët për babën shumë. Mu nana ma ka dhe një përshtypje që nana nuk e ka dasht babën. Pse? Tasha pe kupton që e ka dasht ma shumë se një shtë përndjetë. Kur jam rrit e kom kuptu që nana një zonje hekurt, një nanë shumë e fort, që atë fortësi o mundu të gjdo fëmijë me mbjellë, kur jemi mërzit për babën, a i thekë që i ki vlaznin, që kanë pushtu tjertë, dikush është dasht me vdekë për na me kanë qëto. E ma mirë që u shku baba, që i ki vlaznin, jena tanë shnash. Unë si fëmi 10 vjeqë me në isha nana nuk e pas ka dasht babem, se po thëtë kështo. Nanën kur nuk e ke patë të kajtë. Nanën kur nuk e ke patë të thonë nuk kam. Nanën kur nuk e ke patë të umërzit. Nana ka qenë shtylla me fort e familjes. Nona ka qenë edhe ta ka mbjellë fortësinë me fortësinë e saj, pa full asnjë fjalë, po duke i bëu ballë krejt vështirësive të jetës, duke të shtyl çdo sukses. Edhe jam mundu babën me bëu krenar gjallë për së vdekuri, se e di nëse i shkon ai gjallë, çka kishte pas qef me patën. Edhe jam mundu nonën gjithmonë me bëu krenare, se dëshira e saj ka qenë shkollimi. A ki të rrashë shëndetësore? Jo, fatëmërsisht jo. Nuk kam pas ma. Mjekët kam konstatu që nuk gudzojnë me bëndër hyrje, se është një pjesë metal të vogël, por nuk kam e nëzëm problemet gjatë jetës. Kështu që 24 vjetë nuk kam problem, asë një problem. Dysë pas ke të lashe me hekurin, jo. Që pas ke hekur më rënda vetës. Në busqeshim pak se gjithë kohës vësh me latë ndajtëm. Fatë bardhë, si studente ke qenë e dalume, se erdhëm gradualisht edhe në fund të misionit, më ke jep shumë emocione, po besoj që edhe të shiku si ke përcjedh shumë emocione, është edhe një thënje profetik, i thëtë fjala që dhe prej zemrës dhe për tonë zemrë, po është mirë me i kujtu vështirësit, që mi avdit lezetin mirësive që njëri i posedon tash. Sigurisht. Si studente ke qenë e dalume, për këtojnë a dëshmitar krejt që kemi banua fërteje se me orë tana kemi qëndru në biblioteka. E përfundove fakultetin me notë të shkëllqyshme, edhe si përfundim që 10 vjetë apo, ama tepër e ke përfundu fakultetin. 8 vjetë po, bitët vjetë. Nuk kemë ri me u punësu. Ja. Dhe më thonë është specifik, është interesant. E para, e drenicës, e dyta, studente e dalume, e treta e plagosu në luft, babën të humbën gjatë luftës, ka gjatë dëmtume dhe familjen, nanën e djallën e vlad, i ke pas shumë faktor favorizus, edhe si për fundim, kem betë të henë prej një konkursin tjetër, edhe nuk ke arrit me u punësu. Ja. Qka ka ndodhë me fatë bardhën?
Na për çfarë sfida ke kalu? A është marrë në herë për asyush sakrifica jote? Edhe pse nuk është gjithqysh sakrifica, se edhe notën mesatare ke pasë të mirë, po... Përveç gjatë studimeve në konvekt, përbanem dhe ushqem, vërtetimet që i ku marrë në komunës në Skënderajt, për mu kanë qenë favorizuse, edhe për lirim nga semestri po, dhe të thotë gjatë shkollimit, universitarë më kanë ndihmu. Qka po, të kanë ndihmu? Me lirim nga semestri, lirim nga banimi në konvekt, që kjo ka qenë po, dëshmi, që ka qenë babaj e martirë në masakrën e Zvicës, që ka qenë vërtetim nga komuna Skënderaj që ki dëshmi që e plagosur e luft, më shumë jo. Gjatë shkollimit tem dhe diplomimit tem, unë po ashtë që në për konkurset, komunës Drenasit, po dhe të Skënderaj, gjithmonë kam për cilë, kam konkuru, po fatkeqësisht jo me u pranon punë. Vetëm në për intervista kam shku, jo me u punësu. Po se gjithmonë të mos ndalë, unë kam edhe shumë shkrimet, shkru në prozë dhe poezi, mbi 64 poezi kam të shkru me ende pabotume. Kam edhe prozë të shkru, nuk jam ndalë duke shkru, duke u merë me profesionin të me duke shpesu që unë e një ditë. Në e presim një roman, se askush nuk mundet me trajtu një ngjarje, si kur aj që ka përjetu vetë ngjarjen. Me gjithson e muj me ta vjedh, shumë shpejt, unë e ndëgjova për herë dytë story, kështë që veç muj me hedhë letër, por nuk është korrekte, për dheri sa është përjetimi yti. Po me të vërtet, gjanë atila kanë nevoj edhe me ledzu në zancit, edhe me ledzu fmit, edhe me ditë qka prind e tyne, kanë sakrifiku për me arritë ata me jetu të klirë që shpojetojnë sëtë. Në stolen që në shfaqa, fëmijët e minë dështë anë të gjojnë për hirtë parë, sëtë, nuk kam dështë ata me ngërku. Po ato mësimit... Po ju bënë mirë, besëm që ju bënë mirë. Shpresaj. Fatbardhë, tash po punën aktualisht, dhe po. Më thonë, prapë nuk është dorëzu Fatbardhë, dhe për kunde vështirësive. Qka po punën mi u të regu dhe gjusve që njeri panvarsisht pengesave nuk duhet me uzbrapë, sas njëherë, po duhet me, pa me realizu qëllime. Pa dushem. Duke e pas për asysh, ne pojetojmë Kosovë dhe për të mbajtur familjen duhet me punu shumë. Edhe duke e pas për asysh që drejtimin që unë e zgjedha me vetë dëshirë qysh nga shkolla fillore, duke marrë pjesë në për recitime, në për shkrimet ndryshme, gjuhën shqipe me studiu, gjuhë që pa dyshim që është gjuha ma në bëllë në botë. Kena pëndu në përvargje në përë. Po, edhe duke po që shpirtin më ka flajt në Londën që unë e këmë zgjedhë me studiu. Po, nga njëherë drejtimet një e të një nuk i zgjedhëm, nga njëherë po shumë herë, edhe na që ka ato mendojmë që na sjellë në riskën të armen, pa dyshim që na nuk e dim. Unë të e pasë për asysh, mbi 8 vjetë që ndrova në shtepet, u përkujdes për fëmijët, u kërku punë, po fatkeqësisht pa pasur sukses. Unë e fillova dhe me kurse gjermanishte, së të mësej gjuhën gjermane. Mosë më thuj që i ke dashtë me dalë në Gjermani edhe të zë krejtë një një. Jo, askor nuk me nej, se këj venë është i joni. Këtë venë s'na ka bli askor, këtë venë s'ja këna shqit askuj qysh fëmi dë vogël, edhe asë kur s'këna mi ashit, asë kur s'këna mi lëshu. E ti ko gja patriotës, asë luftë që pas këtë që vendin më shumë Shqipëri. Jo, është vendi që... Përmes Gjermanishtës të është punoj në kompaninë Teleperformance Kosova, se agjenti e thirje, kam nënë muaj që punoj aty, është një kompani që i plotësën gjithat e nevojat e mija, gjatë 8 orë punë, jam e knaqër me gjithë shka, spari me familjen, faleminderit Zotit për shëndetin që na ka dhënë, për ditët që na i ka bo me jetu e që po vazhdojmë që jetojmë prapë, që jetojmë në venin tonë, është venit që të parë tonë e kanë lanë, është venit që e trashëgojmë me më shumë merit, jem njerës që kemë përjetu për jetimet luftës, po jem njerës që kemi kalëzua dhe botës që shqiptartë, pa më varsisht për jetimeve të luftës, din me i kapë majet e sukseseve, din me arritë, e dojnë punën, e dojnë venin e vetë, edhe pa dyshim që nuk e lëshojnë venin e vetë, se kemi lëshojnë luftë e jonë liri. Fatbardhë, të falenderoj për këta minuta që i ke nda me qenë me neve dhe me shikuesit e emisionit të rejtë. Falenderoj të jeshëm.
Të falenderoj edhe për emocionet që i përcjellën. Faleminderit. Të përgëzoj për guximin, për vendosmërinë, për përpjekjet e tua, pavarësisht sfidave me të cilat je përballë, edhe të uroj shumë suksese edhe në punë, po edhe në krijimtaritë letrare në të ardhmen. Faleminderit shumë prej juve, prej teje personalisht edhe prej televizionit Iliria për hapësirën në vonë. Uroj gjitha të mirat për juve dhe për mbarë popullin tonë, uroj dhe shpresoj që çdo herë takohemi dhe takojmë gra që nuk din me u dorëzu kur, që takojmë gra që janë shtytje njëra tjetrës, e jo shkelje njëra tjetrës, që takojmë gra që i kapin majat e sukseseve, që i tregojnë botës që suksesi mund t'jeti largët për asë njeri për arreqëm. Faleminderit Fatbardha, ndërkohë të nderuar shikues të emisionit Rrezun, ju kam premtuar që kam u mundu me trajtu temat të cilat janë të dobishme për të gjithë juve që po na përcjellni. Shpresoj shumë që ky emision ka qenë i dobishëm, këto informacione kanë qenë fryt dhënëse për më na bën neve me reflektu më shumë. Gjithashtu edhe gjenerata e reja me pas që njerëzit kanë sakrifikuar jashtëzakonisht shumë, kanë qenë kohra të vështira për të gjithë neve për të ardhur deri tek kjo liri që ne po e gëzojmë sot. Deri javën tjetër, paqit, shëndet dhe mirësi.